Mami? Ku jemi shpirti? Mama, ku jam i shpirti këtu jam, ku ti jam? Hej, unë jam në Tiranë. Në shpi. U, në Tiranë? Po, po jam te Zogu i Zi. Aha. Edhe, uh, a kishe mujtë me ardhë me marrë? Po mi, ku të shkosh? Do vish te unë? Te ti, ku kom me shku në Tiranë? Po, pos teje. Ah, po tha, jo, thash mos ishe me njerëz edhe doje vetëm kështu moj. Jo, jo, erdha me, me, me disa punë edhe thash, është shumë vonë m'u kthy për Kosovë, thash hajt po rri sonte te ti, nëse s'pengoj. Hajde më shpejt. Jo, mi zemër që pengon. Ja, po vishëm edhe po vi. Ku je te Zogu i Zi, ça vendi? Ku di më ta nis lokacionin tash se s'e di. Mirë, ma nis. Ulu ndoj kafe aty sa të vi. Mirë, për a vonohesh shumë? Mirë, haj. Trego. Ja, sa të vishem shpejt e shpejt, marr makinën dhe erdha. Sa sa. Hygi, hygi. Ku do vi me makinë? Hygi, Do e sjell këtu, më, ta marrë të. Ha, po shpejt. A mbaroi sfida? Po, po, tregoj, tregoj. Hygerta jam live me një emision edhe pata një sfidë me telefonu, më fal. Moj të. Moj poshtër.